Mos i ignoroni këto shenja, paralajmërojnë sëmundje të rënda. Leukemia njihet si kancer i gjakut i cili ndikon në qelizat e bardha të trupit tuaj. Ata njerëz që vuajnë nga leukemia kanë dëmtuar qelizat e bardha të gjakut që mbushin qelizat e shëndetshme dhe mund të shkaktojnë probleme serioze. Ja disa nga shenjat e saj të cilat kurse si s'duhet i ignoroni. Lëkurës bet. Për shkak të faktit që ju keni vetëm disa qeliza të shëndetshme, mund të zhvilloni anemin dhe mund të rezultoj në lëkurë të zbet. Anemia gjithashtu mund të bëjë që duart tuaja të ndihen të ftohta gjatë gjithkohës, sipas ekspertëve. Lodhje. Lodhja është një simptom e zakonshme e leukemisë. Anemia mund të jetë gjithashtu fajtore për lodhjen tuaj. Infeksione. Qelizat e gjakut janë thelbësore për sistemin tuaj imunitar. Infeksionet ose ethet janë ndër simptomat më të zakonshme që në rastet e leukemisë. Problemet me frymarrjen. Nëse vreni që frymarrja juaj është ndryshe nga ajo mparshme, atëherë bëni mirë të konsultoheni më parë me mjekun tuaj. Disa simptoma të tjera: gjakterdhje nga hunda, ethe ose të dridhura, nyje limfatike të fryra.